Me rastin e festave të fundvitit edhe këngëtarët shqiptar po kujdesen të sjellin projekte të ndryshme. Një zë i ëmbël dhe i pazëvendësueshëm si ai i Shyret e Belulit, do të kujdeset që edhe këtë vit të keni atmosferë në shtëpitë tuaja. Këngëtarja ka zbuluar se pas lançimit të këngës së saj të fundit, ka përgatitur edhe disa duete të tjera. Një projekt e ka me vajzën e saj, ndërsa të tjerat ka vendosur t'i lënë në befasi për dashamirësit e muzikës së saj. Kemi gati këngë të reja, bashkëpunime të tjera që priten të editohen brenda kësaj jave. Jemi mundu me bë këngë të mira, të gjitha janë të realizuara në skenën që e kam bërë të fundit.